Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në News Hour, do t'jemi së bashku në këtë hapësirë informative, unë jam Elisa Qerani. Socialistët akuzojnë Bashën si frikacak dhe inatëqor lidhur me qëndrimin që a imbajti ndaj amnistis penale. Ulsi Manja thotë se Basha njëherë premtoj votat, pastaj u shtuk nga kuvendi pa votuar fare. Ministri Drejtësisë thotë se Basha u tregua aq i vogël sa kërkonte të amnistonte vetëm protestuesit deri në vitin 2020 dhe jo ata më pas, pasi kjo përkon edhe me periudhën kur ai humbi kontrollin në Partinë Demokratike. Manja sqaroi edhe pozicionin e shumicës lidhur me një nen të amnistisë, i cili sipas tij nuk fal, por thjesht ul dënimin për një kategori. Propozimi fillestar erdhi nga një deputet i Foltorës. Nga vlura, Ministri Drejtësisë Ulsi Manja tregon të vërtetën e amnistisë për zyrtarët e lartë dhe ata të korruptuar. Bëhet fjalë për ulje dënimi, jo për amnistin nga dënimi. Janë dy koncepte juridike të ndryshme dhe ata që janë juristë më kuptojnë. Këtë bëri Komisioni Ligjeve, por kjo nuk mund tjetë shkak për të thënë s'ka amnisti. Majoranca është hapur për negociata, brënda seancës plenare, por pacënuar thelbin e amnistis. Por kjo nuk përjashton mundësinë që në një moment kur të sigurohet numri i nevojshëm i votave të futet rendin e ditës. Bashën dhe grupin e tij e etiketon si të friksuar për të votuar. Ka dhe një grupim tjetër pastaj që bën sikur vjen në parlament, po dhe ata shohin pjesën tjetër dhe kanë hallin se kush do ta thyjë pari bojkotin për t'u kthyer normaliteti i seancës do të quhet tradhtari. Ministri Manja vuri në dukje edhe një detaj tjetër nga propozimi zyrtari i PD-së së Bashës, që i kategorizon protestuesit e opozitës në të tijot dhe në të Berishës. Kjo opozit nuk e ka dhe hallin e protestuesve, si ju e patë që Lulzim Basha ka sjellë sa amendamente në komision dhe thotë të amnistojmë protestuesit 2018-2020 dhe jo protestuesit e tjerë. Po këto që protestuan mbas 2020-s, këto të 8 janari që vajtën ke godina e PD-s, këto të 3 themelimit dhe që protestuan në mënyrë të paligjshme kundra lulzimit atje, këto të mos i amnistojmë ne? Teksa shpreson të marrë votat e kolegëve në kuvend, Manja rrëfen dhe prapaskenat. Në tavolina thonë, zoti minister, ne do të votojmë amnistin dhe sa dalin para medjave, dalin të vesi i gënjeshtrës. Ndërkohë, gjykata e Tiranës ka liruar 4 protestuesit që u arrestuan 3 ditë më parë detyrim paraqitjes së aktoj gjykata për Kinditolin, Andrea Malian, Mledar Kolën dhe Ismet Stefanis. Ata u arrestuan pas përfundimit të protestës për shkatërim prone, goditje për shkak të detyrës dhe përdorim të lëndëve pirotehnike. Ndërkohë, sipas policisë, ata kanë hedhur në drejtim të uniformave blu, kapsole, 21 flakadan, si dhe 7 shishe molotov të munduara në mënyrë artizanale. Në përfundim të protestës, policia arrestoi 4 persona, ndërsa 6 të tjerë u proceduan në gjendje të lirë. Një 19 vjeçare në Shëmvlash të Durrësit ka vrarë të atin dhe më pas trupin e tij ka groposur në oborrin e shtëpisë. Vajza u arrestua dhe tha para policisë se krimin e rënd kishte kryer pasi babai donte ta fejonte pa dëshirën e saj. 50 vjeçari është deklaruar i humbur prej 10 ditësh. Në këtë sipërfaqe toke jo shumë larg shtëpisë së tij u gjeti groposur pullumb meta. 50 vjeçari nga fshati Shëna Vlash i Durrësit dyshohet se u vra nga e bija 19 vjeçaria Hygerta Meta. Ngjarja e tronditës u zbulua nga policia 10 ditë pasi djali i madh i familjes Meta denoncoi humbjen e kontakteve me kryefamiliarin. Gjatë punës për kërkimin e pullumb metës u vure se asnjë prej familjarëve pavarësisht denoncimit nuk e kishte marrë në telefon 50 vjeçarin, ndërsa makina e tij kishte lëvizur dhe ishte parkuar jo shumë larg fshatit, pak ditë pas denoncimit të 13 shkurtit. Këto detaje nxitën policinë të thellonte hetimet. Gjatë kontrolleve përreth shtëpisë u zbulua edhe trupi 50 vjeçarit mbështjellë me qese e batanie. Autorsin e krimit të rënd e ka marrë përsipër 19 vjeçaria me pretendimin se jati donte ta fejonte pa dëshirën e saj me një djalë që jetonte në emigrim. Kishim pothuajse çdo ditë konflikte dhe përplasje. Më tha që kjo punë është vendosur, do fejohesh me ato që të them unë dhe pik. Unë po mendoja se si mund të shpëtoja nga kjo fejes. E vetmja mënyrë ishte ose të arratisesha nga shtëpia ose të vrisja babain. Një ditë nisëm të debatonin prap kur ishim në shtëpi. Nëna ishte në ardhur. Mora pistoletën dhe e qëllova. Më pas kisha frikë mos më fusnin në burg dhe mendova të fshije trupin e babait. E reja ka deklaruar se krimin e ka kryer vetme.
ndaj të atit ka qelluar me 4 plumba, me një armë pa leje që 50 vjeçari e mbante në shtëpi dhe pas vrasjes e ka hedhur në breg të detit. Pavarësisht të deklaratës, policia ka dyshime të forta se në ngjarje janë përfshirë edhe familjarët e tjerë. Për të rindërtuar skemën e vrasjes të premten, hetuesit e çuan sërish në vendngjarje 19 vjeçaren. Ngjarja ka tronditur komunitetin e vogël të Shënavlashit, si dhe të afërmit e familjes Smeta. Autoren e dyshuar e cila ndiqte studimet e larta në Tiranë e njihnin të qetë e të mbar. Ka pas një familje shumë paktën për ne, nga që njohim, të mirë, vetë ka qenë shumë i mirë. Ku punonte, me çfarë merrej? Ai punonte rroje tek makinat, varrezë makinash. Nuk duhet futem në këto çështje, se këto janë çështje personale, familjare. Ajo vajzë nuk më dot një pulë, jo njëri. Fqinjët thonë se nuk kanë dëgjuar të shtëna dhe as kanë parë lëvizje të dyshimta. Si familjar këta? Ju si familjar, këtu ka qenë shumë i rregullt. Tu s'ka pas probleme, as zhurma, as ka tresa familjare, përsa i përket familjes me fëmijët apo me gocën. E kupton, është shumë i dashur, shumë i respektueshëm ka qenë. Duke ditur që ju keni jeni kaq afër, a keni dëgjuar të shtën me armë? Absolutisht, nuk kemi ngjyrë. Po që kanë nxjerr trupin nga Absolutisht. Ditës kemi pasi njerëj aty në atë vend. Për të zbardhur vrasjen, po merre në pyetje bashkëshortja dhe tre fëmijët e tjerë të pullumbëmetës, dëshmi që pritet të hedhin dritë mbi ngjarjen shokuese. Njerëzit që arrin të shkojnë në akte të tilla ekstreme, sipas mjekëve psikiatër, kanë probleme të heshtura të shëndetit mendor. Ata thonë se pas pandemisë problemet të tilla u shtuan shumë. Sociologët vënë theksin te familja dhe mbajtja afër e fëmijëve. Problemet e shëndetit mendor mund të çojnë deri në veprime ekstreme. Përveç shqetësimeve personale, pandemia e Covid, sipas psikiatres Ariana Reli, cënoi integritetin mendor e fizik të shumë personave, të cilët e shfaqin në forma të ndryshme. Irritabiliteti, nervoziteti, agresiviteti, i drejtuar qoftë ndaj të tjerëve, ndonjëherë edhe ndaj vetes, patjetër që është nga shkaqet madhore që do ndikonte të gjithë shoqërinë. Vendosur pastaj me pasiguritë, me si gjithë bota teknologjinë, medien, që janë faktor pothuajse determinant aktualisht që flasim në çfarë mendja njerëzore është gjysmë e gatshme për të reaguar. Mendoj që këto janë nga shkaqet më madhore që sot po bëhemi dëshmitar të ngjarjeve shumë të mëdha. Dhe varet shumë nga çfarë ky person ka përballur në rinin apo në fëmirin e vet, trauma, problematika, sa të mëdha kanë qenë këto. Është dhe ajo që themi që normalisht pas një akti të tillë ka një problem të shëndetit mendor, ose që shfaqet në atë moment kur ky individ ndërmerr veprimin ekstrem. Personat që po shfaqin shqetësime të shëndetit mendor janë shtuar. Mjekët në qendrat komunitare në Tiranë po përballen me fluks pacientësh. Një psikiatër minimalisht prej 30 deri në 35 vet në ditë. Ankthi është ankesa më e shpeshtë e tyre. Specialistët përsërisin thirrjen për të mos i lënë problemet të agravohen. Duke qenë se çrregullimet e ankthit janë ato më madhore në popullat, më shumë shenja të lidhura pikërisht me këtë lloj problemi, siç kjo dispnea, shpërqendrimi, çrregullimet e gjumit, të oreksit, maramendja ka qenë një shenjë shtuar së fundmi. Këto analizat e egzageruara me raqet që krijojnë prap një disfunksion, një thirrje shumë e madhe familjarëve që sapo të shohin shenja të izolimit, të sjelljes së çuditshme apo të humorit shumë të rënd tek familjarët e vet, edhe pse ndonjëherë po ky është që e ka humbur kritikën ndaj gjendjes dhe nuk e shikon si problem atë jetë që është prishur tashmë cilësisht, duhet patjetër që o të ndërgjegjësojnë vuajtësin ose shqetësimin e tij ta transmetojnë gjithnjë te profesionisti. Apelit të mjekëve ju bashkohet dhe ai i sociologëve, të cilët sugjerojnë kthimin e vëmendjes tek familja.
duhet të përqendrohemi tek familja dhe tek problemet që gëllojnë brenda familjes dhe që sjellin këto nivele shumë të larta të krimit. Sepse shoqëria shqiptare, për fat të keq, ka 50 vjet të komunizmit dhe 30 vjet të demokracisë që është marrë shumë pak me familjen dhe me faktorët e brendshëm të saj që nxisin probleme të tilla sikurse është kriminaliteti. Ndalemi në të tjera zhvillime, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani del hapur kundër kryeministrit Albin Kurti. Ajo thotë se Kosova nuk mund të ketë sukses pa SBA-t me të cilën ka marrëdhënie ekzistenciale. Zonja Osmani lë të kuptohet se debati për dinarin u fry artificialisht dhe thotë se është një çështje që mund të ishte zgjidhur brenda pa e çuar jashtë kufive. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani është drejtuar Albin Kurtit me një mesazh të qartë: mos i prish marrëdhëniet me aleatët më të fuqishëm të vendit. Në këtë mënyrë, presidenti Osmani deklarohet hapur kundër Kurtit. Ajo ka theksuar se Kosova nuk mund të ketë sukses pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që sipas saj kanë marrëdhënie ekzistenciale. Unë inkurajoj të gjitha institucionet e Republikës së Kosovës, se cilin që merret me politikë, që të bëj çmos që këto relacione dhe veçati me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Mbretërinë e Bashkuar, me Shtetet e BE-s, që gjithnjëna kanë qëndruar pranë, ti konsiderojmë jo vetëm si të rëndësishme, po si ekzistenciale për suksesin e shtetit tonë, sepse historia jone ka dëshmuar këtë. Ajo është ndalur edhe tek çështja e dinarit. Si pasaj, ndalimi dinarit serb në Kosovë mund të kishte gjetur zgjidhje brenda vendit, pashkaktuar përplasje mes Prishtinës dhe aleatëve të saj. Kjo çështje mund të zgjidhet këtu në Kosovë. Në fakt nuk është dashur të bëhet çështje fare. Nuk është dashur të krijohet si kështu përplasje me aleatët tonë fare. Dhe unë jam e bindur që në qoftë se ka vullnet, me një takim i cili mund të zgjatë disa orë, mund të ulen të gjitha institucionet relevante, ato që do ta zbatojnë në praktik këtë rregullore të BÇK-s dhe të dalin me hapa konkret, duke u bazuar në ligjet që ekzistojnë në Republikën e Kosovës, dhe ta marrim edhe përkrahjen e aleatëve për zbatimin e saj. Deklarata e Osmanit vjen pas paralajmërimeve të shumta nga ndërkombëtarët për krisje të marrëdhënieve dypalshe. Washingtoni ka kërkuar qeverisë së kryeministrit Albin Kurti ta shtyjë zbatimin e rregullores. Mirpo me kokëforcinë e tij, Kurti ka insistuar që kjo rregullore nuk do të zhbëhet. Një 34-vjeçare u vendos në prangë në Tiranë për mashtrim, gruaja kërkonte para dhe premtonte ndërhyrje për legalizim banesash. Policia e Tiranës ka arrestuar një 34-vjeçare për shkak se dyshohet të ketë mashtruar një qytetar duke u prezantuar si punonjëse në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. ABC News mëson se në pranga ka rënë Malvina Koçi, ndërsa në kërkim është shpallur një 41-vjeçar pasi dyshohet se është bashkëpunëtor në mashtrimin ndaj qytetarit. Sipas policisë, 34-vjeçaria dyshohet se është njohur nëpërmjet të shpallurit në kërkim me qytetarin që më pas e ka mashtruar. Ajo i ka premtuar se kundrejt parave do të ndihmonte qytetarin në Tiranë të legalizonte një pjesë të një objekti që kishte ndërtuar pa leje. Malvina Koçi i ka kërkuar një shumë prej 450.000 lekësh qytetarit, por ky i fundit ka kuptuar se ajo nuk ishte punonjëse e kadastrës dhe ka denoncuar rastin në drejtorinë për hetimin e krimeve ekonomike në polici. Pas një muaji hetimesh, policia ka mundur që të organizojë dorëzimin e parave tek Malvina Koçi dhe e kanë arrestuar në flagrancë teksa merrte shumën prej 450.000 lekësh. Policia ka dyshime të forta se kjo nuk është hera e parë që Malvina Koçi dhe 41-vjeçari i shpallur në kërkim të ketë kryer mashtrime të tilla ndaj qytetarëve, duke u prezantuar si punonjëse e kadastrës. Gjatë arrestimit të 34-vjeçares, policia ka sekuestruar edhe një automjet tip Audi, si dhe dy celular që pritet të nënshtrohen ekspertizës. E reja pas arrestimit nuk ka folur gjatë para hetuesve, ku ka pranuar se ka mashtruar qytetarin, por si pasaj do të ndihmonte me procedurat. Ndërko, vijojnë hetimet për të identifikuar dhe nxjerrjen para përgjegjësisë penale të personave të tjerë që mund të jenë të përfshirë në këtë rast.
Një automjet është djegur gjatë orëve të natës në Shkodër, ngjarja ka ndodhur në qendër të qytetit pranë teatrit Migjeni, ku ishte parkuar edhe makina. Sipas policisë, zjarri ka nisur pasi ndaj automjetit është hedhur lënd djegëse. Sipas policisë, dyshohen të jenë dy autorët e zjarrvënies dhe po punohet për kapjen e tyre. 40 vjeçari në pronësi të cilit ishte makina, sipas policisë nuk ka precedent penal. Ai ka deklaruar se nuk ka konflikte. Një 45 vjeçar nga Tirana, dikur i dënuar për dhunë në familje, tashmë është punësuar tek shërbimi i provës. Burri është krye familjar dhe tashmë i rehabilituar, thotë se të dy bashkëshortët punojnë në përpiqen për të siguruar jetën e fëmijëve. Ndjekim Emma Shazivari. Ilir Zyberi është 45 vjeç dhe është në tentativë për të lënë pas të shkuarën e tij. Ai ka qenë i dënuar për dhunë në familje dhe pas kryerjes së dënimit, drejtoria e shërbimit të provës në Tiranë vendosi t'i jepte një mundësi për t'ia nisur nga fillimi, duke punësuar si mirëmbajtës të godinës. Ilir do vish filan ditë në Samu, por çaj tashune, po duhet vish të pohoj tashune. Ardha këtu dhe më tha, ta je në punë, jo i tashune, por në e për kanoqe, për hekar, për gjotë. A këtë qepë të dhe punë? Po normal të asë nësumë, me 7 kalamet të asë nuk mamë të asë me kanashe me gjona. Papunësia dhe vështirësit ekonomike ishin më herët mollësheri në familje, por sot, çifti i bashkëshortëve janë të dy në punë dhe duket se gjërat ka nisur të ndryshojnë. Pas qenë, ka qenë dhumë për dhumë familje, fakt. Po, po, për nusë, për nusë. Po, po, s'ka mi bjesharë në shpisë, një pukarema, kema se shpije s'kemi. Pa pun, po, e nërma se tri shpive të mësharë e ke shpi. Se tjetë pun, për shumë, një ata shumë njën pun, a janë pun, s'ka se si vinë ambicë të shërë të gjonë. Iliri jeton në një banes në kushte mjerimi. Është baba i 7 fëmijëve, të cilët së bashku me bashkëshorten, punojnë duke mbledhur kanaqe, për të ndihmuar sa do pak. 7.000 zërë ti marë 7.000, edhe shu i përbaloj. Bamë me rogën anë që i blinë e ushim në i gjopë, bamë me heka me kanoqe, ga i e modhe kalamojt me vete që i mblinë në jokë në jekë në i kanoqe në i gjopë. Kena pas konflikte vetëm nga skamja, se jo pite, jo më fjallin. Shata o fëndote, i thusha mos pi se jenë ka 7 kalamojt, se nuk i përbaloj do të 7 kalamojt. Unë shpresej të punoj, ti që ato të shajt me të ato të betat që ka, të maj kalamojt, se janë 7 kalamoj për të maj. Elona, bashkëshortja e ti, ka vendosur që të lërë pas dhunën e dikurshme, me shpres që puna e re, dhe të sjell paqen e munguar në familja. Rritja e të ardhurave në skemën e kontributeve të sigurimeve shoqërore ka qenë një nga faktorët që kanë ndikuar në mbledhjen e më shumë parave në arkën e shtetit. Ndryshimet në buxhetin e vitit 2024 janë zbardhur në fletorin zyrtare dhe tregojnë se të ardhurat janë rritur me rreth 1 miliard lek. Këto shtesa do të shpërndahen për investime kryesisht në rrugë. Arka e shtetit ka mbledhur më shumë para në muajt e parë të këtij viti, si rezultat i performancës së mirë. Qeveria ka rishikuar buxhetin 2024 duke rishpërndar fondet. Ndryshimet janë zbardhur në fletoren zyrtare dhe tregojnë se të ardhurat e përgjithshme janë rritur me rreth 11 miliard lek apo rreth 28.2% të prodhimit të brendshëm bruto. Pesh kryesore në shtimin e të ardhurave e ka pasur rritje e kontributeve në skemën e sigurimeve shoqërore. Janë 7.9 miliard lek që kanë rezultuar si tepriz dhe janë arkëtuar në buxhet në një zë të veçantë, si rezultati financiar i Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Kjo ka ardhur si pasojë e formalizimit, por edhe nga rritja e arkëtimeve të sigurimeve shoqërore, si dhe si pasojë e përmirësimit të mbledhjes së tatimit të mbifitimin dhe tatimit të mbi të ardhurat personale. Në mbledhjen e më shumë parave në skemën e pensioneve, ka ndikuar edhe rritja e pagës minimale nga 30.000 lek në 40.000 lek, mas kjo që ndikoi pozitivisht tek të ardhurat nga sigurimet. Po ashtu, pagat pësua rritje në të gjitha nivellet e tjera si në sektorin privat, ashtu dhe në ato publik.
Shtimi i parave në buxhet është vendosur që të kaloj për investime. Në bazë të aktit normativ, zëri investimeve shkon në total në 87.5 miliard lek, apo 3.6% e prodhimit të brendshëm bruto, nga 77.3 miliard që ishte më parë. Të dhënat e detajuara të aktit normativ tregojnë se investime do të përqendrohen kryesisht në ndërtimin e rrugëve, por një fond shkon edhe për ndërtimin e portit të ri në Porto Romano. Po ashtu me aktin e ri normativ, është parashikuar një fond prej 4 miliard lekësh për mbështetjen e sektorit fason, i cili është prekur për shkak të dobësimit të euros. Fokusi i qeverisë mbetet vijimi i uljes së borxhit publik. Në fund të vitit 2023, borxhi publik arriti në 59.2%. Prej datës 10 shkurt, kur urgjenca e qytësotës doli jashtë funksionit, në spitalin Memorial të Fierit janë drejtuar mbi 500 urgjenca. Në këtë spital po marrin shërbim qytetarët e Gjirokastrës, Vlorës, Beratit dhe Fierit, ndërsa drejtuesit thonë se institucioni, pjesët të cilit janë edhe mjek turq, po punon me kapacitetet të plota. Prej datës 10 shkurt, kur urgjenca e QSU-të doli jashtë funksionit si pasoj një zjari në katin e nëndeshëm, banorët e Gjirokastrës, Vlorës, Fierit dhe Beratit janë duke marrë shërbim në spitalin Memorial të Fierit. Në këto dy javë, në këto institucion janë trajtuar mbi 500 urgjenca. Ndodhemi pikërisht ditën e sotshme, ku arrim në numrin e 560 qytetarve, të cilët kanë përfituar nga urgjenca mjekësore, nga data 10 shkurt deri më sot, pra në momentin që QSU-të ndodhi edhe problemi teknik. Kjo tregon që janë marrë të gjitha masat që qytetarve t'i jepet shërbimi në kohë reale, mos të ketë asnjë lloj mungese nga ana e burimeve njerëzore, sikundërse edhe në kohë diagnostikimi i tyre. Drejtoria e spitalit rajonal, Rudina Dejoni, thot se institucioni po punon me kapacitetet të plota. Deri më tani, spitali memoriali ka patur kapacitetet, ne sot që diskutojmë bashkë, ne jemi 100% me kapacitetet, por duke qënë se kemi ditë shtrimi shumë të ullët, që do të thot pra shtretërit tanë shfrytëzohen maksimalisht 100%, por dhe ndërkohë ditët e qëndrimit duke qënë se janë të ullëta, ato edhe lirohen shpejt për ato raset të cilët hospitalizohet. Përveç spitalit memorial, në munges të shërbimit në QSU-të, rastet e urgjencave po trajtohen edhe në spitalin rajonal të Shkodrës, spitalin universitar të traumës dhe në qendrën spitalore rajonale të Tiranës, Shefqet Ndroqi. Modi bën kthes këtë fundjavë, gjithë vendit do të përfshihet nga rreshtet e shiut dhe temperaturat e ulta, sipas sinoptikanëve, pas një dimri tepër të butë dhe pranvera parashikohet të jetë me temperatura më të larta se normale e stinës. Java e ardhshme nis me diell. Pas një moti të ngrohtë dhe me diell gjatë ditëve të fundit, kushtet meteorologjike përkrejsohen këtë fundjavë. Në të gjithë vendin rikthehen rreshtet e shiut. E shtuna dhe e djela do të sjellë zhvillim të vranësirave, do kemi rrebeshe, rreshtje do t'jenë të fokusuara kryesisht në zonën e veri perëndimit, Shkodra, zonën e mbi Shkodrës, sepse kjo celul është e vendosur pikërisht në malin e zi, do ketë edhe ekstremi jugor një tjetër celul ku do të ketë rrebeshe të shtunën edhe të djelën, parashikoj që fundjava t'jetë e paqëndrueshme. Si pas Meteo Alb, në zonën e Shkodrës dhe Lezhës, shiu do të shoqërohet me rrebeshe, ndërsa problematik pritet të sjellë era e fortë në brigjet detare. Rreshtjet ndërpritën të hënën dhe rikthehen sërish të mërkurën. Do jenë rreshtje të intensitetit të ulët her pas ere dhe mesatar. Problematik do jetë parametri erës, të shtunën, të dielën, deri në mëngjesin e ditës hënë do të ketë stuhit forta ere, sidomos në brigjet e jonit ku dallgëzimi do jetë edhe 5 apo 6 ballë. Temperaturat ulën disa gradë të dielën, por javën e ardhshme termometri shënon sërish rritje. Shkurti mbyllet me temperaturat larta, edhe pse ka rënje të dielën në hëna dhe marta sërish me temperatura 19-20 grad, janë 3-4 grad më të larta, starton periuda e pranverës ose marsi të pak të 10 ditë qipar, është i pa qëndrueshëm. Si pas sinoptikanve, pas një dimri të për të but, edhe pranvera parashikohet të jetë me temperatura më të larta se normalja e stinës. Në Shkodër, këtë të premte ka nisur karnavalet, festën që do të zgjasë 3 ditë, filluan fëmijët veshur me maska dhe kostume shumë gjyshe. Festën e nisën fëmijët. Karnavalet kthyen ngjyrat dhe gjallërin në rrugët e Shkodrës. Traditës që daton nga viti 1864 ju bashkuan nxënës të shkollave, por edhe më të vegjël,
veshur me maskat dhe kostumet e festës. Më pëlqen sepse gjithmonë për karnaval e përfumoj me shkollën. Po këtë maskën e bukur kush ta ka përgatitur? Këtë maskën e bukur më akollon profi sepse kena me përfumosat. Pse ke vënë maskën sot? Se kena me bëj kërcim. A të pëlqen karnavalet dhe sa të pëlqen? Shumë. Organizatorët e karnavaleve tregojnë historinë dhe traditën e veçantë. Karnavalet tradicionale në qytetin e Shkodrës janë gjithherë me karakter thumus ose gjujtës të tmetave dhe dobësive që bërehen gjatë gjithë vitit. Por mos harrojmë edhe të vlerësimeve pozitive, jo vetëm thjesht negativiteteve. Karnavali i qytetit të Shkodrës gjithherë ka qenë një radioskopi e situatës, radioskopi e gjendjes sociale, kulturore, ekonomike dhe politike. Festa e karnavaleve do të zgjas 3 ditë në Shkodër. E premtja dhe shtuna kushtohen fëmijëve e të rinjve, ndërsa e diela premton spektakël me karvanin e karnavaleve. Ishte gjithçka për News Hour, qëndroni në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajmë këtu.